Një sonte në mbrëmje rrugtimi Shqipëris në Ligën e Kombeve, kompeticionin e ri të UEFA-s, ku që zinde drejtuar nga Cristian Panucci, do të përballen në orën 20:45 në Elbasan Arena me Izraelin, një skuadër që në vizitën e fundit në këtë stadion përpara 2 vitesh fitoi 3-0. Për trenirin Panucci, skuadra është gati për këtë duel. Italiani shpjegon në konferencë edhe pse ka paditur ish presidentin Bujar Nishani. Assolutamente sì, perché la gente deve imparare l'educazione. Njerëzit duhet të mësojnë të jenë të edukuar dhe të mos ofendojnë personalisht. Nëse jam konsultuar me Dukën për padinë ndaj Nishanit, është punë për mua. Skuadra është mirë dhe ka punuar po ashtu. Jemi në një gjendje të mirë fizike dhe jemi gati për të përballur me Izraelin. Kombëtarja është stërvitur në Durrës gjatë këtyre 2 ditëve dhe sa i përket formacionit, duket sikur Panucci ka dilema. Gjithsesi, pritet që në portë luajë Strakosha, në mbrojtje të sigurt janë Hysaj dhe Gjimshiti, ndërsa ka ballotazh mes Veselit dhe Mavrajt, ndërsa në të majtë pritet të luajë Egzon Binaku. Në mesfush do të jenë tre lojtarë me Lilaj, Basha dhe Xhaka, ndërsa në treshin e sulmit të favorizuar janë Gavazaj, Hyka dhe Sindrit Guri. Mungesë e rëndësishme pritet të jetë Eros Gresda, i cili është larguar nga grumbullimi pasi nuk gëzon një formë të mirë. Në kampin e Izraelit, trajneri Andreas Herzog thotë se Shqipëria është një skuadër e fortë, por Izraeli i tij ka cilësi për të fituar. Pritet që Elbasani të jetë i blinduar dhe masat e sigurisë janë të larta, ku do të angazhojnë 670 efektiv, mes të cilëve edhe nga Arena dhe FNSH.